Po, sigurisht është në pyetje konstituimi i Kuvendit, si gjithmonë, qysh unë jam kanë interesu me u ndërtu institucionet, me u konstitu Kuvendi, edhe me fillu se punuari edhe qeveria. Keni marrëveshje paraprake apo thjesht do të votoni? Edhe në të kalumen, do edhe herën e fundit kam votu kryetarin vazhdimisht, propozimin për kryetar, vazhdoj sepse konsideroj që është obligim për mu me kry obligimin tam në Kuvend, edhe sigurisht që të shohim propozimet mandate të qeveria dhe me vazhdu ma Jeni pjesë e kabinetit qeveritar të Po, besoj që po. Besoj Në çfarë forme do të jeni pjesë? Nuk e di, kemi mbet me diskutu. Për fillim jemi të konstituimi i Kuvendit. Ministër apo Jo, s'e dim, nuk e dim, hala s'e kemi diskutu. Jam për me vazhdu institucionet, me fillu punën institucionet sa ma parë. Domethënë, kjo bllokadë është e të punë. Nuk e di, se besoj, se kemi diskutu këtë pjesë. Për fillim jemi në konstituimin e Kuvendit dhe në pak kohë në kryetarët të tjerë.